Kryeministri Berisha shpreu angazhimin e qeverisë shqiptare për të organizuar një proces zgjedhor sipas standardeve të larta. Deklarata u bën në çelje të punimeve të asamblesë parlamentare të OSBE-s që mbahet për herë të parë në Tiranë. Shefi ekzekutivit i rikthye procesit elektoral të qershorit 2009 dhe tha se fal qëndrimit të OSBE-s vendi ruajti stabilitetin. Unë jam këtu të dashur miq për të angazhuar para jush, se do bëj gjithçka si qeveri për standardet më të mira të zgjedhjeve të lira të ndershme. Ftoj përfaqësues nga vendet tuaja të vinë t'i vëzhgojnë këto zgjedhje. Në mbledhjen e vjeshtës së asamblesë parlamentare të OSBE-s, një organizëm ku përfaqësohen më shumë se 1 miliard shtetas, kryeministri Berisha kërkoi që kjo organizatë bëhet promotore për një ndërhyrje të fuqishme në Siri për të rrëzuar regjimin e presidentit Assad. Në rast se rrim duke soditur, sigurisht që Saddam i ri apo Asadi do të vazhdoj kasapanën e madhe që po vazhdojnë. Nda edhe u bëj sirje, të bëhet gjithë çka dhe kjo asamble të bëhet promotor i një ndërhyrje të fuqishme për t'i dhënë fund kësaj gjakderdhje të madhe që ndodhë sot në Siri. Siria përmes bombardimeve godit një fshat kufitar në Turqi duke lënë të paktën 5 të vrarë, 2 gradë dhe 3 fëmijë dhe 9 të plagosur, gjë që bëri që parlamenti turk t'i lejonte qeverisë në hyrjen ushtarake në këtë vend.